Etranoisha me gjeste që jabojsha edhe vazhdimisht më thoj ke ti e shumë ma e mirë se gruja ime. Aku më thoj ke kështu mu knaq ke loqka zamrës. Anonim, përshëndetje, i erdi radha edhe historisime me nda me ju. Jam një nën 23 vjeqe, kam një djalë 1 vjeq. E martuar jam shumë e lumtur me burrin dhe djalin tim. Por, jam ka brengosna shumë, mos po m'vjen një ditë që të ndahem nga djali, gjë të cilën s'mu me përballu. Kur kam qenë e fejume, jam kanë me një kurs për gju gjermane. 8 muaj kam shku në muajin e tretë, është një ditë ka qenë shumë shi. Shkova në kurs duke hy në port, e takova një burë më përshëndeti dhe e përshëndeta më pyti nga je, e tjera. E kështu vazhdoj çdo ditë u shishim në kurs, së dyti shkojshim për gjus se a ishte i martuar dy fëmi me gruan e ti. U bëm shoqe, dilshim shpesh, së bashku. Edhe më së shumë ti rishim aty te kursi kur vike me marë burin e vetë. Me një fjalë na u lidhëm kogja shumë, sa që ose rishim krejt bashku ose kur më ngojke ndonja një prej neve nuk ndalqim hiq te kafja e kursit. Kështu vazhduam një ditë e shkova më herët kishte qenë edhe ai aty. Më përshëndeti dhe mu afru pak si shumë afër. Dhe duke bë hajgare, duke fol mu afru dhe më puthi në gojë. E ndjeva një nxehtësi brenda meje, që më hidhke me kap e me puth tepër shumë. Por më vike mare aty te kursi me lëshu vetën, thosha, mos menon që jam unë as i femne e rrugëve. Edhe unë u bona kishe u habita meta me goj hapur. Nuk disha se qka mi thanë ma shumë. U bona kishe jam tepër nervoz me të. Edhe ja dhash një me dorë dhe dola ika në shtëpi. Por sa herë shkojsha ditëve tjera nuk fola me të. Grua e ti kur vike duke me aktru kishe po flasim. Kur flisnim para gruas së ti, mu xigloi ke lukthi me e puth një herë dhe unë prap e vazhdoj sharonin që kinse jam nervoz dhe m'ka be fasu shumë sjellja ti. Ndaj meje. Po knej me nxi nuk pritsha me ndo diçka ma shumë mes neve dyve. Kemi dalë shumë shpesh, dej sa jemi martu, ka pas rase që e ka thirë gruja e ti, i ka tërgu me këndosht. Por ajo, mu ka befsu shumë, edhe i thojke që vetëm kafe popim, edhe po vinë në shtëpi. A unë këne isha tu i knaq me burin e saj. E tranojsha me gjeste që jabojsha edhe vazhdimisht, më thojke ti e shumë ma e mirë se gruja ime. Aku më thoj ke kështu mu knaq ke loqka zamrës. Ama nuk e kam lën me mprek ma shumë se veç jemi puth. Ju përshëndes.